Hi loves, përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Sot kam menduar që t'ju sjell një video shumë interesante për ju. Do ju sugjeroj produktet kryesore të make-upit që na duhen në përditshmërinë tonë edhe në jetën tonë. Kam menduar që t'ju sugjeroj disa produkte që janë ekonomike për jetesën tonë në Shqipëri, por edhe disa produkte specifike që na duhen patjetër, që mund të jenë edhe pak të shtrenjta për ekonominë e disa prej juve. Atëherë, unë për produkt të parë kam menduar që t'ju sugjeroj një primer. Primeri i parë është ky Versalit. Është një nga më të mirë deri më sot. Ky jep fytyrës një ndriçim, një butësi dhe por i tregon sa më të vogla. Është një nga primerët më të mirë deri më sot. Ju e njihni firmën Versali, që është një nga më të mirët. Ndërsa primeri i dytë është ky i Pharmacy, që është Camera Ready. Ky edhe ky është shumë i mirë. Unë këtë e përdor për të dalë mirë në foto dhe në kamerë, sepse i mbyll poret dhe e tregon fytyrën shumë të butë. Më thon fondatina me këtë del perfekte. Por këto i përdor shumë rrallë primerat. Unë sa herë që bëj make-up ose në përditshmëri, përdor një serum përpara ose një krem hidratues. Dhe nëse ju përdorni në fillim një krem hidratues, më pas një setting spray dhe vendosni fondatinën, do ngjaj perfekte. Kurse primerat nuk është se janë shumë të nevojitshëm. Mua nuk është se më jep në një ndryshim primeri. Thjesht ky i farmaci është pak më i veçantë, sepse si që thash, në kamerë del perfekt dhe i mbyll poret. Vazhdoj me fondatinën. Shumë njerëz më pyesin darë çfarë fondatinë na sugjeron, kush është fondatina më e mirë ose kë fondatin unë përdor që më dal aq perfekt në për foto, në për kamera, etj, etj. Duhet të keni parasysh diçka. Mos u bazoni çfarë ka përdorur shoqja ose çfarë kam përdorur unë, sepse jo të gjitha fondatinat përshtaten njësoj si i përshtaten dikujt. Që do të thotë, nëse shkoni diku për të bler një fondatin, bazoni sipas tipit të lëkurës që keni dhe mos bëni prova për të gjetur ngjyrën tek lëkura e dorës, por ose ke qafa ose tek fytyra. Unë sot kam menduar që t'ju sugjeroj dy fondatina drugstore, jo firma të shtrenjta, sepse unë kam dhe Estée Lauder dhe Chanel dhe firma të ndryshme që janë të shtrenjta, por kam menduar që t'ju sugjeroj dy drugstore që janë të mira dhe shumë të lira. Fondatina e parë është kjo e Wet n Wild, që unë e përdor gjithmonë, e adhuroj. Është mat dhe është për lëkura të ndryshme dhe mikse. Mbulon goxha dhe zgjat shumë, shumë e mirë, sidomos kur del në foto me blitz apo me dritë, nuk është si ato fondatinat e tjera që ja u nxjerr fytyrën e bardhë si fantazm. Kjo është njësoj. Ndërsa fondatina e dytë që unë kam blerë për në fund, është kjo e Maybelline Fit Me. Kjo është një nga më të mirat që kam provuar deri më sot. Kjo kushton diku ke 10.000 lek, ndërsa Wet n Wild kushton diku ke 6.000 lek. Kjo është e mirë sepse mbulon shumë pak, është super, po super naturale dhe është për lëkurat që nuk kanë probleme, pra nuk kanë puçra, sepse nuk mbulon fare pothuajse, është për lëkura normale dhe lëkura të ndryshme. Pra këto janë dy fondatinat që unë sugjeroj për lëkurat mikse dhe drugstore dhe janë shumë të mira. Dhe vazhdojmë te concealeri ose ndryshe korrektor. Kam përzgjedhur dy korrektorë sot, njëri që është drugstore dhe tjetri pak brand më i shtrenjtë. I pari që ju sugjeroj është Too Faced Burn This Way. Ky është shumë i mirë, mbulon goxha dhe përshtatet perfekt me lëkurën. Unë e adhuroj këtë. E kam bler tek Cristela Cosmetics, që ka produkte origjinale, i sjell nga jashtë dhe me çmime super super lirë. Korrektori i dytë është ky drugstore që është i Maybelline Anti-Age. Edhe ky është shumë i mirë, këtë e përdorin pothuajse të gjithë make-up artist. Ky nuk të krijon çarje as rrudha. Përshtatet edhe ky shumë mirë me lëkurën dhe mbulon goxha. Nuk di, kushton diku ke 11.000 lek, nuk e di se kushton 12.000 lek. Por që është shumë i mirë dhe zgjat goxha si korrektor, nuk është se mbaron shpejt. Tani do ju sugjeroj dy setting powder. I pari është i firmës Bell, që ndodhet në dyqanin Well këtu në Tiranë, është shumë i mirë.
e mban fondatinën mat, edhe lëkura nuk e lejon të krijoj çari apo yndyrë. Është shumë i mirë edhe ky. Produkti i dytë është ky i Sephora's, edhe këtë e kam marrë tek Cristela Cosmetics. Ky ka ngjyrë pak më të errët, pra përshtatet me fondatinën. Nuk i jep atë efektin e bardhë siç i jep ky i pari, poshtë zonës syve apo zona të. Ky është pak më i mirë se ai tjetri, sepse normalisht është firmë më e njohur, është pak më i shtrenjtë. Është, të dyja janë shumë të mirë, por unë preferoj më shumë këtë të Sephora's. Dhe tani do t'ju sugjeroj paletat e syve. Unë kam përzgjedhur tre lloje paletash, janë firma shumë të njohura dhe pak të shtrenjta. Për paletat e syve nuk kam përzgjedhur firma drugstore apo të lira, sepse janë më të mira firmat ndërkombëtare dhe të njohura, origjinale, normale. Për paletën e parë, që është kryesore për mua dhe ja sugjeroj, është paleta e James Charles nga Morphe. Është mini palet. Kjo është e mirë sepse këtu keni të gjitha llojet e ngjyrave pothuajse. Keni highlighter, keni contour, keni ngjyra toke, ngjyra të ilberit, keni çdo gjë të mundshme. Dhe këtë e sugjeroj patjetër. Është Nuk është shumë e madhe, mund ta merrni edhe me vete kudo. Ndërsa paleta e dytë, që unë e përdor shumë shpesh, është kjo paleta e Inglotit, që mund t'i krijoni vetë, pra mund të shkoni tek Ingloti dhe ngjyrat që doni mund t'i vendosni vetë në paletën tuaj, të zgjidhni 10 ngjyra apo 4 ngjyra ose të zgjidhni një paletë më të madhe se kjo. Dhe mund të vendosni ngjyrat që doni, highlighter, blush, contour, mund të vendosni çdo gjë aty brenda. Kjo pra është dhe paleta e Inglotit që po ju flisja që parë. Kjo ka diku tek 10 ngjyra, por sipas dëshirës tuaj ju mund të merrni paletë dhe më të madhe apo dhe më të vogël se kjo, dhe mund të vendosni ngjyrat që juve keni dëshirë. U kam vendosur highlighter, blush, ngjyra sysh, të ngjyrën këtu e përdor për vetulla sepse ja vlen. Si paletë kushton pak si shumë, por që ja vlen për t'i harxhuar lekët me paletat e Inglotit, sepse nuk harxhohen kollaj, zgjasin shumë dhe sfumohen dhe kanë super pigment. Do të thonë me këtë paletë mund të shkosh diku ke 2-3 vite patjetër. Ja vlen, këtë ja sugjeroj patjetër. Dhe paleta e fundit që kam përzgjedhur unë është një paletë shumë e vogël që mund ta merrni dhe në xhep dhe në çantë kudo që të shkoni. Është paleta e Huda Beauty. Kam përzitur ngjyrën blu sepse e adhuroj. Unë kam dhe ngjyrën lila, kam edhe ngjyrën e kuqe, por këtë blu ne adhuroj. Këtë e kam bler tek dyqani Cristela Cosmetics përsëri dhe ka këto nuancat. Ka edhe pasqyrë, gjë që ju mund të lyeni kudo. Është dashuri. Dhe vazhdojmë tek konturimi i fytyrës. Kam përzgjedhur këtë të Wet n Wild. Unë këtë e përdor shumë shpesh dhe duke që është ka filluar të bëshatiset, sfumohet shumë shumë thjesht dhe është një nga konturet më të mira të drugstore. Por dashuria ime dhe my favorite është Butter Bronzer i firmës Physician Formula, që e kam bler tek dyqanet Well. Nëse ju e blini këtë dhe kur t'i mbani aromë, ka një aromë arkokosi. Do më thoni Dario, faleminderit që më sugjerove. Ka një ngjyrë super naturale, por aromën e ka thjesht dashuri. Prandaj unë e quaj dashuria ime. Kjo firmë ka edhe butter highlighter, ka edhe butter blush. Është firmë perfekte. Prandaj ja sugjeroj ta bleni direkt, është shumë e mirë dhe nuk kushton shumë. Dhe vazhdojmë tek blushi. Blushi që unë e dashuroj pa fund është ky i Estée Lauder Limited Edition. Ky është duke u mbaruar. Ky është dashuri më vete, prandaj dhe unë e adhuroj. Ka pak xixa, ka pak shkëlqim, por është një nga blushet tek ngjyrat e pjeshkës, është shumë i bukur. Unë dashuroj blushet që kanë nuancat e pjeshkës. Ky është perfekt. Këtë ja u sugjeroj patjetër. Nuk kushton edhe shumë, por edhe pak nuk kushton, por
Për këtë ja vlen për t'i harxhuar lekë, sepse është shumë i mirë në krahasim me blashet e filmave të tjera. Unë këtë ja adhuroj, nuk e di pse përshtatet shumë mirë me lëkurën time. Përpara se të filloj me produktin e radhës, unë harrova fare që në fillim që t'ju tregoja, por besoj se e keni kuptuar dhe besoj do komentoni poshtë. Unë jam kthyer në Beyond përsëri, sepse flokun Beyond tek vetja ja adhuroj, nuk e di pse, por mi nxjerr tiparet në dukje dhe ndihem shumë seksi me flokët Beyond dhe ndihem super pjesh, nuk e di pse. flokët Beyond tek vetja i adhuroj dhe u ktheva përsëri Beyond. Tani jemi tek highlighters. Highlighteri i parë që kam përzgjedhur dhe është një nga my favorite është ky i Inglotit. Ky është dashuri më vete. Është highlighter pluhur dhe ka super pigment dhe ndriçon kështu si një dritë, si një poç. Unë këtë e përdor zakonisht këtu në fillim të kësyri, ose kur krijoj këto make-upet me shumë shkëlqim, me shumë xixa tek mollza, edhe e sfumoj ose tek pjesa e krahërorit, është perfekt. Kushton diku ke 25.000 lekë, më duket, diçka e tillë. Nuk është se kushton shumë, por ja vlen. Këtë ja u sugjeroj. Ndërsa highlighteri i dytë është drugstore dhe është firma Wet n Wild përsëri. Ka një ngjyrë shampanje, ja t'ja ta hap që ta shikoni. Dhe ka shumë dritë, shifeni sa i bukur është. Ky është dashuri, shifeni. Është perfekcion. Dhe ky nuk kushton shumë, por këtë ja u sugjeroj për firmat drugstore ose Physician Formula që ju tregova që par butter bronzer, ka dhe butter highlighter dhe shumë i mirë. Unë e kam, por nuk e mora sot për t'ja u sugjeruar, sepse ky është pak më i lirë dhe është më i mirë. Tani jemi tek paneli. Për panel kam gjetur dy produkte. I pari është ky i Chanel, ky është profesional, kushton pak, por është një nga dashuritë e mia. Ai shumë e kam përdorur sa që është duke u mbaruar. Me këtë punohet shumë thjesht dhe tha direkte këtë ka të mirë. Ndërsa paneli i dytë që un kam përzgjedhur dhe ja sugjeroj më shumë është i firmës Wet n Wild. Më thënë, sot unë kam zgjedhur shumë produkte të Wet n Wild, sepse është një nga firmat drugstore që ja vlen vërtet. Ky paneli duket i vogël, por unë kam gati një vit që kam lyer edhe vetën time, kam lyer edhe klient dhe akoma nuk kam mbaruar. Punohet shumë mirë dhe me këtë panelin, vetëm se do pak kohë të thahet. Ndryshe nga Chanel, që thahet brenda 2 sekondave, ky do diku ke 6-7 sekonda. Por ja vlen. Ka një furçë të vogël që ju sugjeroj pa tjetër të blini këtë, sepse është dhe ekonomike dhe zgjat shumë. Tani jemi tek sfungjeri. Për sfungjerin kam përzitur këtë të firmës Bell, që kushton diku ke 6.000 lek, ndodhe tek dyqanit Well. Është shumë i butë, kjo nuk është i lagur akoma, por kur laket bëhet më i madhë dhe më i butë, të keni parasysh diçka tek sfungjerët. Mundoni që t'i gjeni sa më cilësi të mirë dhe sfungjerët kur lagen, fryhen, bumehen dhe bëhen më të butë janë sfungjerë që ja vlejnë. Përsa sfungjerët që janë plastik dhe kur i hidhni ujë nuk fryhen fare dhe janë të fortë, nuk bëjnë. Kjo është shumë i mirë, unë kam e përdorë në çdo look që bëj. Dhe pastaj është furça që mund të hapni edhe me një furçë fondantinë. Kjo është e firmës Alima Pure, këtë si se thuet, është furçë e tillë. Unë nuk e kam lara koma, sorry, sepse e kam përdorë njëherë. Me këtë përhapet fondantina shumë shpejt dhe super naturale. Është një furçë që ja vlen, goxha, është perfekte. Okej, tani jemi tek furçat e make-upit. Unë kam shumë furça, por të preferuarët e mia i kam futur tek kjo çanta e Sephora-s. Por dua të veçoj furçat kryesore që un pa ato nuk punoj dot. Besoj se i keni parë në çdo video që un kam punuar, janë këto të Sephora-s. Mora vetëm një sa për ta krijuar idenë. Këto janë perfekte, këto janë dashuri. Kushtojnë pak, por që ja vlejnë. Nërsa furtat të tjera të mira, mundoni që
të investoni pak te furçat, sepse duhen sa më të mira. Kurse furçat që janë shumë plastike dhe falco, nuk bëjnë. Më shumë harxhojnë produkt se sa punon me to. Kështu që kur vjen puna për tek furçat, investoni pak sepse ja vlen vërtet. Dhe tani jemi tek rimeli ose ndryshe maskara. I pari që un ka përzgjedhur është i firmës Wet n Wild, normale. Ky është natural, nuk ka shumë volum, por është shumë i mirë. Unë e kam përdorur më përpara dhe vazhdoj ta përdor. Dhe i dyti është i Kiss Me. Ky ka ndryshim nga ky tjetri. Do të thonë, ky i Kiss Me i jep më shumë volum qepikut, duke qepiku sikur është qepik fallco, ka super volum dhe i kthen qepikut kështu. Dhe sipas dëshirës, juve zgjidhni këtë doni. Ky është natural i Wet n Wild dhe Kiss Me është pak më shumë volum dhe më shumë pigment. Qepikët fallco, unë sot kam përzgjedhur dy lloje. Të parët janë të Reganas, besoj se e njihni Regana Beauty dhe duhet ta njihni patjetër. Këto janë qepikët e mi të preferuar, prandaj i kam vënë në vend të parë. Janë stili bright, janë super natural, duken sikur janë qepik 3D dhe përdoren 15 deri në 20 herë. Ju sugjeroj që ti blini dhe të mbështesim brendet shqiptare, sidomos Regana, sepse është dashuri dhe ka krijuar qepikët më të mirë këtu në Shqipëri dhe besoj më të mirë nga gjithë qepikët e tjerë. Unë kam provuar shumë lloje qepikësh, por këto janë super. Mund t'i mbani dhe për dita, si kur janë qepik extension, domethënë. Ndërsa qepikët e dytë janë të Lili Lashes. Këto janë pak ekstravagant, janë pak ekstrem. Unë këto i vendos kur bëj kështu me kap kështu super ngjyra apo me xixa me gjëra, se janë super të bukur siç i pat. Por preferoj më shumë Reganën. Jo pse e kam shoqe. Thjesht janë super të lehta për të vendosur, zgjasin goxha dhe dukesh super pjeshk me këto qepik. Dhe tani kemi arritur drejt fundit, përfundimi i make-upit. Është setting dhe fixing spray. I pari është drugstore, është i firmës Elf. Ky është shumë i mirë, unë zakonisht e vendos në fillim fare, mbas primerit apo mbas hidratantit dhe më pas vendos fondantinën dhe në fund fare kur kam bërë gjithë make-upin e fiksoj me këtë. Dhe nuk kushton shumë në fakt. Harrova t'ja u thoja, është drugstore, kështu kushton lirë. Dhe i fundit, setting edhe fixing spray, Jeffree Star, my baby, my lova. Ky është me këtë aromën e lyrës tryezës që ja u tregova tek video që kaloi. Ky është dashuri. Ky është fiksimi. Kjo pra ishte dhe video për sot. Produktet e make-upit që na nevojitin dhe na duhen patjetër. Shpresoj që kjo video t'ju ketë ndihmuar dhe t'ju pëlqej. Nëse ju duhet diçka dhe doni të më pyesni, komentoni poshtë dhe unë do ju kthej të gjithëve përgjigje. Mos harroni të bëni subscribe, like, share, follow në Instagramin tim dhe bashkë do të shihemi në videot e tjera të radhës. Ju puth fort dhe Dario ju don shumë. Mua.